Lefter dhe Violeta Thoma prej vitesh jetojnë vetëm në një shtëpi me qera. Pensioni i tyre, që ka vlerën prej 50.000 lekësh, është i pamjaftueshëm. Pasi me rritjen e çmimeve, jetesa është vështërsuar shumë për ta. Marim ke 50.000 lekë, të reja flas. Papa. Na, të dy. Ju del? Me këto rritje në përshirësohet, sepse ne jemi dhe të sëmur, edhe kemi probleme e ilaçet njërë. Prapë jemi në vështirësi. Në vështirësi. Jemi në vështirësi, patjetër. Po transporti, po ne duam. Ke drita transportin, lëvizim. Një ditë të dash të bësh pazar, vetëm me perime, ja. Dolon dieme, vetëm me perime, harxova 20.000 lekë. Për këto 20.000 lekë, unë më shumë se 2 ditë nuk shkojmë. Perime po flasë. Po tash kjo punë nuk është. Është e vështirë jeta drejtë, më thënë. Edhe pse kanë dy fëmijë, të dy janë përpjekur që t'ja dalin vet e të mos kërkojnë ndihmë. Po qa të ndimojnë ata në Shqipëri me ro 400.000 lekë që marrin ata 500 të në ndimojnë neve? Teksa na tregojnë vështërsit që janë hasur me rritjen e çmimeve, ata thonë se mungesa e një pune të mirë dhe page është edhe arsyeja e largimit të të rinjve. Sot është liria dhe liria e do kërkoj jetë më të mirë, do kërkoj kushte më të mira. Thash unë njeri u lufton është për një jetë më të mirë. Si pas tyre, qeveria duhet të bëjë akuma edhe më shumë për të moshuarit.